Raporti i dal nga këshilli i ministrave të jashtëm të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, ku përcaktohet shtyrja me të paktën një vit të diskutimit për hapjen ose jo të negociatave me Shqipërinë, ka parë leximet të ndryshme që nga publikimi i saj. Leximet në Shqipëri janë gjithmonë shumë të vështira kur i bën politika shqiptare. Dhe më tepër ka një luftë nervesh për të ndikuar në opinionet e njerëzve se sa realisht shqetësohen për thelbin e deklaratës apo të vendimit që erdi nga Luxemburgu, nga mbledhja e këshilit të qëshirët të përgjithme të bashkimit evropian. Triumf e quajnë qeveria, dështim opozita, e këto, si pas ishë ministri të jashtëm Pascal Milo, janë vetëm gjysëm të vërteta. Mund të them pa frik me shumë përgjëjsi se e ledzova gjysëm suksesi për qeverin dhe gjysëm dështim për opozitën. Në kuptimin që përitshmëritë të qeverisë ishin shumë të larta për hapjen e negociatave tani në Qershor, ndërkohë që opozita ka ditë të tëra që deklaronte që do të kemi një dështim spektakolar përtej të cilit qeveria du të jap Pra, nuk nodhi asë rast tjetra. Për ishë Ministrën e Jashtëm të Lëvizje Socialiste për Integrimet, Mond Panariti, vendimi Europian, i cili si pas ti vuri në duke edhe mendimin ndryshe të këshillit me Komisionin Europian, është mesajji keqë për Shqiptarët. Shqipëris nuk ishë lënjë datë, por lijetë për të rishërtuar vitin që vjen, nga fundi vitin që vjen, ndërkohë që ju e dini që vitin që vjen, Pashkimi Europian përfshijet në proceset të rëndësishme zjelore. Kjo është një lami i keqë, dhe për mendimin tim, ajo që mua më shqetson është një uh, qëndrimi objektiv nga qeveria për të lecuar atë uh, që realisht është produar nga këtë akimi ministrave të jashëm. Por, por kjo nuk duhet jetë arena e radhës së përplasjes ma gjëranës opozit, thekson Milo. Kjo pasi në lojë si pas ti është interesi komptar. Besoj se uh, është mjaftushëm për të eco për para, Dhe nuk duhet të shërbej kjë rast për grindje të mëteshme, për luft të brëndshme politike, por është momenti, është mesajji, është koa që si kjeveria dhe opozita të bashkjetojnë, të bashkëpunojnë për t'i bërë detyrat sa më mirë që t'jete mundshme. Për ish ministrat, diplomacia e përdoru në përcjelen e mesajji drejtës Qypris është një mesajj në vetëvete i Unionit. është një artefakt, një zgjidhje, për të justifikuar ose për të zbutur, thu është një vendim që është në thejtë një vendim negativ, po për të mbajtur, të ndezur perspektive në Europian dhe të Balkanit për në bashkimin Europian. Êshtë ajo që vjen pas këti raporti, ajo ja që nda në opinion dy ish ministrat Milo dhe Panariti. Mesajë e shumë i qartë, ne nuk mund të hapim negociatat me një vënd i cili është pre e krimit, e korupcionit, e trafiqeve. Qitë kjo periud, një vjeqare, do të shërbej për të përgatitur ekipin negociator në tërsi procedurat për hapjen e negociatëve. Pra, midis Komisionit Evropian dhe Qeverisë Shqiptare do fillojnë procedurat teknike për përgatitjen e procesit. Dhe kjo, kjo është një mesaj. Reforma zgjedhore është një kushtiri që Shqipria duhet të përmbush për të marrë dritën jeshile nga kshili fund vitin e ardshëm dhe kjo pritë të jetë sfida më e madhe si pas tyre ndërkushet suplementare shtetës që bashkemi Europian ka vënd në Shqipërisë është reforma zjedhore. Pra, në zjedhët e arshme, ne nuk mund të futemi pa një reformë zjedhore, cilat ketë një konsensë sa më të madhë një disë forëtë apë politike, dhe ne në këtë moment nuk kemi asë një sinjal, asë një shenjë të një kompromisi një disë forëtë apë politike për të bërë hapat e duara në ndërmarë një reformë zjedhore. Dhe të mos arrojmë që në prag të vendimare së arshme të kjerëshori 2019, Dojnë zhvilluar zgjede për pushtet vendor në Shqipëri dhe vetë këto zgjedje do të jenë një test për të gjukuar qeverin Shqiptare dhe Shqipërin për të hapur përfundimisht negociatat për antarësimin në bashkimin evropian. Vendet antarët të bashkimit e Europian do të votojnë raportin në fjalj në samitin e 28 qërshorit, ku tashmë skenari më i mirimundshëm është ta i një diskutimi për hapjen e negociatave me Shqipërin në rang liderës e Europian në qërshorin 2019.